Nëse nëse nuk gaboj në Mhm. Uh -huh. Muatin time, ai e di që nuk e merr pushtetin në maj pak a shumë më në zgjedhë 2025. Uh, Okej. Okay. Ai po loz që të kryej një numër deputetësh diku te 40, 20, 44, 45. Pe ja 50 po themi mik, se më besoj nuk merr më tepër. Që tjen, të të njerëz të tij. Në atërish do fusi gaz barding, do fusi nga grënë gjek 3-4 veta, që nesër pas nesë, edhe po t'i ketë këtë ushtarë, që do t'i ketë, mm pas -hmm. si t'humin humin zhjede do fillojnë, do filloi përçarja për, për syrin do filloi jo përçarja po për, për filloi reagime do filloi pak për leshit në PD unë ndjej dhe ai mendoi se thot PD-ja nesër është e familjes është e drejtë i legjitime në fakt po të thot publikisht që Partia Demokratike do jetë nesër Margita Berishën çfarë problemi ka të ta thotë dhe njerëzit vendosin nesër votime thon PD-ja e Berishës dhe një parti tjetër re opozitare që do ta votojmë. Por jo të fshesh kështu me idenë se unë do vim në pushtet, unë jam kandidat për kryeminist dhe nesër pas nesër kur të humbi, që do të humbi, mm -hmm. që nuk uroj të humbi, po do humbi, mm -hmm. që s'm kupton çfarë them. Ba. Pra se unë jam për ndryshim pushteti, si thon 12 shumë. Por ai do thot nesër pas nesër që ky është lista ime. Nikola Agroni tjetër tjetër tjetër, tjetër njerëz të vet. Dhe vazhdon një normalitet si që me ndonë, që në avodhi rama zjedhe, nuk ishte qëri teknike, që qëri teknike nuk dhe lejë rama, vetëm mm -hmm. po ndodhi në i mrekulli që e vje nga zoti, ose përtej tej oqanit. E qartë. Uh, e, para, kishte lidhje kjo e mbrëmjes të të hënës me mosbindjen civile, apo asë një lidhje? Në mosbindja civile si pas fjallorit të gjithë shqipe dhe si pas asajnë. Pra se nuk është Tamam kështu prandaj po pyes. Ajo ishte një mosbindje e selis partizë demokratike, e grupit dëputetve, da i mm. qeveris, nuk ishte mosbine civile që kur popli, popli, pra, popli, mm -hmm. jo partia, del për një qeshtet malë, si që dole të herë për armët kimike. A, sure. a ishte mosbine civile, në selë, pa tashë, dole gjithë poplit majtë të djathë, e thanë, jo, nuk do ketë armë kimike në Shqipëri Kjo dje është mja si ta gjej një emër, më thui mua se un po vras mendën si gazetari i vjetër, nuk i gjej dot emrin, as mos bindje civile, është një reagim, është një reagim. A duhet të fillon të mos bindja civile me a, mos bindjen nga vetë kryetari Berisha në atë parë? Është një reagim. Për shembull, të fillon të arrestosh të Ky është një reagim, reagim sepse në fund fundit kishte reagim, kishte kishte sulm ndaj institucioneve që një lloj paniku në Po. Pa. Të vogël, nuk them të madh, Por nëse do kishte mosbinje civile sipas meje, mm -hmm. sipas njerëzve që mendoj që kanë eksperiencë, do kishte patjetër një turm të madhe 100 mijë veta. Po të kishte 100 mijë veta. 80 mijë po them, 120 se po i masim me peshore farmacie. Po i turm të madhe. Po pse sa e vlersoni ju pjesëmarrjen sipas jush, afërsisht? Sa ishte? Po e pranueshme nuk mos më kërko tash mua se unë se më afërsisht. Po e, e ishte, por mos bini e civile do thot kur që nga sheshi Skënderbej dhe të sheshi Po pra ka tajta, qen larg 80 mijëshit për derisa ju po thoni jo, që Jo, sikur jo, jo, sigurisht e, 8 mi, ko, e pra ka nga. qen shumë larg e kanë fjalën Jo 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 ja, ja, ja. ja po e them me mik po e them 10 mijë me mik po lem 10 mijë 10 mijë që prap po si ka, nuk, ka mundësi që nuk i dalin as ata që i, e kanë votuar nuk, nuk janë nuk... shumë 10 .000. kur thua për balli qeveria, qeveria qeveria e mafisë sot PD-ja Saliu a është qeveria e krimit Është qeveria e narkotikëve dhe të tjerë, është qeveria që blenë në shtet, atyre reagimi popullor presupozon sipas me që del turmë mëdha, del të majtë të djathtë, dalin njerëz pa edhe pa parti dhe thonë, jo, jo qeveri nuk do të vazhdoj më, dhe do të dorzoj me votë, jo me djegje, me djegje. As më tej un po them edhe një gjë Un kam dëgjuar sot në për kafe në Esë pak a shumë krijohet një lloj indikacioni për nuhati sondazhi, po pa. themi sondazh mediatika apo popullore që si duhet. I perceptim i sakt që njerëzit ato e që ishin socialistë që kishte tek tuk para disa ditësh që thoshim edhe mund mos e votojë Ramën para mm -hmm. të ndryshme. Tani do ta votojnë. Sa na ka prek Selinë, na ka prek Selinë, pra i u ngjall ndjenja asaj që kam thënë në një shkrim sot të kohën, mm -hmm. e ushtrisë së kuqe dikur kur e rrethoi Hitleri i Moskën, u ngjall ndjenja që po na shon si kom. Edhe këta na kanë prek Selinë nuk ka ndodhur as Partia Socialiste që të sulmoi selinë pa okay. uh, po. po, ja, e Partisë Demokratike. Pa ishte gabim strategjik. Asnjëherë, asnjëherë. ndërkohë, po. Po po, e thash, nuk ka qisë. Aty gabuan, domethënë, pjesa e skenarit që ishte e gabuar. Skenari ka qenë i thur keq të Selia e PS-s. Nuk po, edhe një herë që mos ketë kësh kuptim te te lëshikuesi tuaj, nuk nuk më intereson shumë PS-ja. Jo, e kuptoj Por unë po them si akt, si kod. Nuk ka ndodhur ndonjëherë si po. Pa? Mes partive politike 34 vite ka pak. Nuk e prek Selin. Kjo është e lija partistime, unë dalë konferenë shtypi, në që unë jam kërëministra e ministra, naturisht në musulmojnë institucionet që nuk është normale. e institucionet. Por a kjo ndodhë dhe dolde, ka ndodhë në Paris, ka ndodhë në Gjermani, ka ndodhë në Itali, në Angl në falë, në Athin, që bëhat Por jo në këtë mënërë, jo në këtë mënërë, ndërërë. Nuk vjen do të mbushtet, nuk vjen do të... Unë dua realist që pëdëja ka sa dush personalitetit, të thasht. Për mu është të Gaz Bardhi, Edi Paloka që kanë figura, të cilët Saliu mund të thoshte, që ose donëte, të sënonëte, vërtet, për të ardhë në pushtet. Dhe thoshte, unë, Sali, Ram, Berisha. E, thash, me pa. pak e zjata. Nuk do jem kandidat për kryminister i Shqipëris, pra i partizë në për... Nërsa i ka, ka hapur garën, pa. Dhe, bon. Hap dhe hapë garën, në falë. Dhe, dhe hapë të garën dhe thoshte, dhe thoshte, që qeveria e partizë tonë, është, po themi, këto emra ose emra të tjerë ka sa dur dhe njerëzit pak a shumë edhe ato që janë dilemë brenda PD-s ose brenda opozitës ose brenda pjesës gri që ju e përmendën pa. përpara bashkërisht fillojnë hezito të thon edhe mund ta votojmë po kur thua prap doktori vje keq doktori e më dhe pokën e vet për mua ka bërë histori ka bërë histori historia do shkruaj me vonë historian pas 30 20 vjetësh mira apo keq nuk po hyjmë se duhet emision kreativë çantë për të për të parë çap mira dhe këqija doktori Por doktori duhet kishte ikur në shtëpi që në 2013-ën, sipas me. Ishte njëri që e mbyllte epokën, ishte futur në Shqipërinë në NATO, Shqipërinë në Bashkimin Evropian, më atë të mirë të qetë ikte dhe shkruante libra sot. Ishte një institut për shkak për politikën rajonale. Dilte edhe konferenca shtypi në Butën Kosovë, Maqedoni e Veriut. Por për të një lëndë Brezi 3, Brezi tjetër. Tani un patjetër do të jem kryetari i 34 vite. Si ishi? Si, un kam dy djem që kanë lind në në natën e 94 prapë me Salium. Jo se kanë gjë me Salium. Po un po them, akoma koncepti i njerëzve thon, "Po duhet të ndrohuar, duhet të ndrohuar." Ne kemi tek konsumi, edhe, nuk është pra... rama, edhe rama që që ka disa vite duhet të ndrohuar. Po me ketë ta ndrosh? Me ketë Me Salium. Po të ket një tjetër. Jo ram tjetër, po një tjetër lider nga PD-ja që krijon besim. unë po them, shkoj votoj atë. Nuk votoj rama, jo. Tani, si shpjegohet logikisht që, sepse um, partia demokratike me në krye berishën nuk është se ka në zgjedhje vetëm 10.000 vota ata që e erdhe në sheshë, ka më shumë, sigurisht, shumë fishë. Ja, 5.000 vota. Po edhe 200.000. Po e ja, kam jo e kam e kam pyetjen këtu që si ka mundësi që i vjen maksimumi vetëm 10% që i atyre që që e votojnë, pra edhe ata që e votojnë nuk kolege, i nuk kolege, i kolege, bashkohen protestës. me lejo Pse ndos kjo? në mënyrën time. Un ka marr pjesë në protestat e vitit 2004-2005 kur brisha, krijoi frontin e madh që sot po, të ndërgoce rreth që ngjalli besim, se po ngjalli besim që njerëzit të të karikuar që thon po, do të arzojmë këtë pushtet sepse kemi besim që ka x lider që na që na jep shpresë, që mm -hmm. do ndryshojë qeverisë, që ndryshojë Shqipërinë. Çfarë do ndryshojë sa lidhësi? Çfarë? Më më çfarë? Çfarë do të thotë? 34 vjet tash. E ka mbyllë epokën e njëri. unë po të them, nuk duhet të hedh akuza, se është pak nuk me takon për arsye se e njoh mirë gjithë politikën, majtës dhe djathës, por kam frikë se mos është për të krijuar rrethin familjar deputetëve, dyshoj që të ketë një numër deputetësh të vet, të zgjidhur, nuk them të gjithë familjes, se do fisni, po njerëz të vet besnik, që çdo rast që nesër pas nesër mundet, të spaku adresia politika mm -hmm. thotë këto i kanë deputetë besnik jo për të ardhur në pushtet se për të ardhur në pushtet pika parë nuk kandidonte për kryeministër pika dytë gjenti një emër apo burra po grua ka sa dush pedeja ka opozita ka sa dush çose do të ke dëshirën për gjetur e gjetur ose ta lindet hapur deri në atë ditë dhe e le e le jo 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 dili me emër me, me kandidat për kryeminist dhe para kandidat, prakisht kandidati për kryeminist nuk ka pse e shpall në muin e fundit apo pas zgjedhje jo çose je parti demokratike ke emrin kështu mm -hmm. je parti që, që, që gjallë shpresë që do të dëshosh regjimin sipas ah. atyre atëherë thua kandidati për kryeminist është ky pas një po debati uh -huh. në parti edhe në në opozit dhe thoshte ky është emri që ne i paraqesim popullit shqiptar për Ball Ramës dhe debati ishte dhe kandidati për kryeminist drejtonte drejtonte fushatën jo flamur noka di paloka pse du di ashtu un të ty, jo të dy respektoj por nuk nuk kam atë farmin e e drejtuesit e drejtuesit të një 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 opozite të madhe mirë di paloka ka më tepër eksperiencë Po jo, nuk nuk, nuk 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 mbindin, nuk. Qart, civile nuk ishte, ishte vetëm reagim thoni ju, po a kishte kauz ky ky reagim sepse ishte pak i rrëmujshëm, pankartat disa ishin për Salianin, disa të tjerë për lirimin e Berishës, pastaj korrupsioni në qeveri, do të thonë kishte një hallakatje edhe në në linjën klasike të, të kauzës në protest ka një fen element që ka hallakatje. Çdo protest ka një një slogan, ka një linjë, natyrisht ka element sporadik që mund të bëjnë siç kishin për shkak mbrëm ishte e patolerueshme ajo që bën që dogjën ato pam vendcendrimet e stacionit autobusave apo prishin disa reklamat, në pron private. Pan. Le duhet i kush që doli dikush me mikrofon me një altopolan mos gabon te Tajvani apo? Po, që mos të prekeshin edhe makina civile etj etj. Shumë mirë, ishte thirrje civile. e matë mik me a ai duhet thoshte lideri ose flamuri ose di po. ose gazbardhi që thuaj se mund të ndodhi një një, një, një vend, në për një stacion që diegin, se mund ndodhi, ndodh proteste, nuk e kontrollon. Por pastaj thotë, Në kategori kush prek pronën private, kush prek stacionet e autobusit, kush prek gjërat që janë të shesë të, të kryqëzit, që janë taksat tona, nuk ka vend protest. Dhe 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 distancoj. O to vështonin kënaqur, ha doje, si. Është pronda e jonë të gjitha. Çu ka ndodhur disa herë edhe në kod të PS 2009 mos gabon, nuk jam i sigurt, por por nuk është mirë kjo, nuk është mirë kjo. Jemi në 2024, duhet model tjetër qeverisje. Shumë thon që aktualisht Partia Demokratike ka kauza të forta, por nuk po di qoftë me dashje apo pa dashje ti shfrytëzoj ato. Është e vërtetë? Kauzat i ka plot. Jo plot, po them me fas të mëdhej, por besoj që jo se nuk di, nuk mundi të është Berishës apo gjithë leadershipi do të Prandaj lash hapur që nuk din. Nuk duan. Nuk besoj që duan. Është zgjedhje. Zgjedhja tyre është në këtë mënyrë. Po është ndyrë e, ju e duhur, nuk është nuk është nuk është ndyrë qytetare, pra nuk shkon ka interesat e qytetarit qytetarët po të mpyesish mua, ato nuk duan sa librishin me 100% dhe ramen me 70%, sipas meje sot.